ishte i drejtë vendimi qeverisë Kurti për mos lejimin e mbajtjes së referendumit serbisë në Kosovë? Unë mendoj që ka qenë një vendim shumë i drejtë dhe shumë i qelluar, sepse në kaluarën Serbia bonte loj. Hajde dhe një vjetë, hajde dhe një vjetë që vritëm a pashmë jashtyninin. Nga një vjetë, tash Kurti mori vendim qelluar dhe përkrahen partit, gjitha partit e përkrahen, dhe në votim u votu me 76 vota për një abstenim. Duhet mi të regu Serbis, dikush mi të regu Serbis, që na jemi shtet, dhe më thonë, demokratik, shtet që kemi kufit, teritorin, dhe së mundët, se Serbia është anmiki jurë, anmiki i përbetuar, që në ka kalë, në ka djekë, ti në Kosovë nuk mund është ma pa le me hy, me bo votime këtu, për që është e Serbis. Për ndaj, është shumë e qëlluar dhe unë si qytetarë që jëmë këtu tash, unë këte për kaj shumë dhe më ka shumë mirë. A duhet të lejohen apo mos lejohen në zgjedhjet e Serbisë në Kosovë që kanë mumbaj tash në prill? Zgjedhjet e Serbisë në Kosovë, asë një zgjedhjet me 3 prill, apo thu, me 3 prill. Asë një zgjedhjet, asë një kufa zgjedhjet që mbohen për Serbinë, nuk mund mbohen në Kosovë. Sep të Kosovës, zgjedhjet ku ti mojmë na këtu, për ku vend, sep ka sep ku vend që jënë, ka sep që jënë qeveri këtu, ata dhe ti mojnë një zgjedhjet këtu, ose në shkojnë atje. Shumë mirë ka bo, edhe nuk duhet kur me lejua. Nuk lejua në sërb, në Kosovë, me majtë të nëjë farë referendum atë diçka. A duhet me vepru qeveria një të njërë edhe zgjedhjet në prill që i kanë sërbet, mos me votu sërbet në Kosovë? Shumë mirë, qashtë të duhet. Unë jam për ata. O, është i duhet. Sërbë kohara në Maqedoni, pëse së shkojnë atje me votu, edhe në Malëzi, pëse së mojnë atje, se sa që zgudzojnë. E kanë gjithë këto hajtë, këto kalaj. Edhe na duhet me kalëzu pak vehtë një herë që jemi pak shtetë. A duhet mos më leju edhe qeveria sërbe me i organizu zgjedhjet këtu në Kosovë? Po nuk duhet qeveria sërbe me organizu kur gjë këtu. Nuk është shteti ty në mo. Si jena pjesë e ty në mo. Zdi dhe i kure kuptojnë ata veç. Ska me qa mu morë, hajtë, mirë me Kosovë, e kanë gjithë ka lajë këtu. Serbia ka mi muaj të zgjedhjet në prill, a duhet me u leju apo mos mu leju zgjedhjet në Kosovë me umbajt? Ja, zgjedhjet përfundun këtu, s'kan drejt mu, me mu e kuptun krejt, mu kanë pajtu me ato mu. Letë zgjidhët, kush do qoftë atje, për ne ajo s'na interesan, ky popull kush dënë, letë shko ka dy shtetësin, letë shko atje ndasht me votu, pe i këtu ujtë s'mon me votu, kërku s'ka drejt. Unë personalisht si takoj asë një partije politike, edhe si qytetari Kosovës, qeveria Kurti, shumë është edhe qëllume që ja ka ndalu referendumin në një shtetë sovran, i cili është i njohë për 120 shteteve. As kush nuk mund të bëjë që donë në shtetin sovran si që është Kosova. Gjithë kush në të thëtë gjithonë, kjo është e drejtë kushtetuse në ndërkomtare. Pra ndaj, vendimi i qeverisë Kurti është shumë i qëlluar, por edhe një gjë edhe ma e mirë është që edhe partit opozitare, s'po përmenim me emna, janë të një zërit. Kur është qeveria e vendosur, edhe opozitat një zërit, shkojnë edhe nuk është bajtë dhe nuk do të mbohet në Kosovë referendum i shtetit tjetër i cili nuk në kanë juhur. Tash zgjedhjet kanë më majtë në prillë në Serbia, duhet me vepru qeveria njëjt edhe për mos mbajtë në zgjedhjeve në Kosovë, nga ona e Serbë. E njëjt duhet me vepruen Kosovën e lirë, shpamvarën, gjithë një të këtirtin fund, edhe duhet me injëruje vendimet e gjdo shteti që merë në kurizin e poplit qiptarë. Në kurizin, mendoj, në kurizin e dëmtimit të shtetsis të Kosovës. Po, shka o pri tjetër? Po, ishtë duf mu që poplin më bo protesta këtu me kolë Kosovën, në që ishtë leuje, që ta shpivje e rashtetë. Kjo është tamën era shtetë për jenë. Edhe nuk i kohi e përshemë më ikë për i sola ta, edhe kjo tjetër, kjo valtari që
dul aty dhe abstenej. Të merë kjo, marrë është. Unë e më konë kryeministër, ato s'ke fjalli unë parlament heq. Edhe është gjunaj më morë me ditje pe i legve tona. E ja bëj apel qeverisë, nuk jam e vetë ndosin, shtu për ta cekë edhe njëherë. Po shumë mirë të shku ta shë ka vje era shtetë. Po kjo është, kjo punë e qëllumë është. Këto, këto së ku me a gjuni bu me Serbisë, që ashtu ju ka dokën që ju ka bunë në ke punë që ju ka nëllë referendumi. E tashë në Serbi kanë më majtë të zgjedhjet të mprellë. Edhe ato s'ka drejtë më majtë në këtu. Që dënë leçkën atje, atje ko venë, atje leçkën letë vëtanë. S'ka nevoj këtu. Ndosht me ne këtu, dhe tre, po e zdeshti, leçkën kërës nuk e nëllë. Në edhe pa ta mujna me jetu.